është e lejuar thot me shty ciklin me ilaçe për disa ditë sepse kam për të shkuar në umre. Po, e lejuar inshallah taala është kjo gjë. E lejuar me qëllim që me shfrytzu sa më shumë me ibadet, me tavaf, me lutje, sidomos për haxhe preferoj këtë gjë, duke pas parasysh se haxhi, domethënë i ka ato rregullat e veta, e ka kohët e veta strikte, fikse, për mos më u dal të lashe se janë me grup, gratë, nuk pra ty kërkush u pastru 7 ditë edhe me bë tavafin, shkojnë bonakin Medine, e mos marr deri tek kesh kuptimi, themi lejohet në haxhin umre. Te Ramazani kisha me preferu ndoshta mos me praktiku këta, po te haxhi edhe te umreja, po. Kjo është përgjigja që mendoj, Allahu di mas miri se është më e saktë në këtë mesele.